Në këtë edicion në koha jon do të ndiqni, bie ndjeshëm numri rasteve të reja me COVID-19 në vendin ton. Eksperimenti i rrezikshëm në rajon, Serbia dhe Shqipëria, dy shtetet moniste në Ballkan. Vale dytë e koronavirusit, çfarë është dhe apo vjen ajo? Vjen të rritet numri i infektimeve si pasojë e COVID-19 në vendin ton, por ditën e hënë shohim një ulje të rasteve pozitive. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 239 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilat janë konfirmuar 33 raste pozitive, kryesisht raste të reja në proces hetimi, si dhe kontakte të rasteve të konfirmuara më herët pozitive. Po ashtu vjen të ketë shtrime të reja të qytetarëve që kanë nevojë për trajtim spitalor si pasojë e COVID-19. Aktualisht në shërbimin infektiv po trajtohen 82 pacient, 10 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa një është i intubuar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën thirrje qytetarëve të tregojnë kujdes në ambientet e punës, aty ku ofrohen shërbime dhe në çdo ambient publik, për të respektuar masat e higjienës, distancës fizike, si dhe shmangni kontaktet dhe vendosni maskat kur nuk është e mundur të ruhet distanca. Përmes një konference me gazetarët, presidenti i Shqipërisë Ilir Meta shpjegoi opinionin përfundimtar të Komisionit të Venecias në lidhje me këshillin e mërimeve në drejtësi dhe të veprimeve të parlamentit. Presidenti Meta tha se janë 4 pika më thelbësore që teksojnë raportin e presidentit me kushtetutën, institucionet, ligjin dhe gjykatën kushtetuese dhe që i sqaroi duke u shprehur se Komisioni i Venecias konfirmoi qartë se shkaku i përplasjes institucionale midis kuvendit dhe presidentit të Republikës ishin veprimet antiligjore të ish-kryetarit të Komisionit të Emrimeve në Drejtësi dhe veçanërisht të mënyrës së dërgimit të listave prej tij. Në fund presidenti tha se vazhdojmë me çështjen e katërt dhe të fundit në lidhje me ligjin antikushtetues dhe ndryshimet e mënyrës së betimit të gjyqtarëve. Komisioni i Venecias konfirmoi të drejtë emrimin nga presidenti të gjyqtarës së dytë, pra të zonjës Marsida Xhaferllari, dhe refuzimin e pranimit të betimit të një kandidate të vetëzgjedhur pas deklarimit përpara një noteri. Për ekzekutimin mafios të Hekuram Bjellës në pranga është vënë Viktor Marku si i dyshuari kryesor. Ai është vëllai i prej Marku i vrarë nga Bjella në vitin 2006. Pas arrestimit në Malë të Zi, të hënën u mbajt seanca e parë në gjykatën penale, po vendimi u shty për të martën. Gjatë seancës Marku ka qenë i qetë dhe mësohet të ketë thënë se policia të gjia autorët, ditën e vrasjes e deri kur më arrestuan, kam qenë në Malë të Zi. Policia të bëjt çdo doj, unë kam vrarë njëri. Avokati i tij, Ilir Murati, një prononcim për media tha se arrestimi i klientit të tij u bë pa një urdhër ndalimi, kurse për Sebastian Malin, avokati ka pohuar se nuk ka lidhje me gjarën përkundrazi e cilësoi si një student të shkëlqyer të juridikut. Ka një verifikim sistemi tim, si cili konstatohet dhe u relatua nga prokuria, që ky person ndodhet në shtetin e Malizi. Lidhje me ngjarjen Viktori thotë nuk jam autori kësaj ngjarje. Unë jam në shtetin e Malizi, kam qëndruar atje, kam punuar rregullisht. Ka një alibi që si pas sistemit Teams qëndron pasi nga data 16 janar të 2020, Marku ka hyrë në Malë të Zi, po prej ati momenti nuk ka një hyrje të regullt në Shqipëri. 23 qershori do të sjellë fundin e gjendjes së fatkeqësisë natyrore në vendin tonë, të shpallur për shkak të pandemisë COVID-19. Shqipëria ka qenë në një shtet rrethim, pra në masa të rrepta sigurie, të cilat u shoqëruan me kufizim të liridaljes, mbylljes së bizneseve, shkollave, transportit publik, kufinve, pra në karantin totale, masa këto të cilat erdhën duke u lehtësuar. Gjendja e fatkeqësisë natyrore u shpall më 24 mars, atëherë kur në vend ishin vetëm 5 viktima nga COVID-19 dhe 123 të infektuar, më pas kuvendi vendosi shtyrjen e saj me 2 muaj, pra deri më datën 23 qershor. Kryeministri Edi Rama bëri me dije se qeveria nuk ka në plan që të shtyjë sërish gjendjen e fatkeqësisë natyrore, por foli për një skenar që kishte të bënte vetëm me shtyrjen në disa zona, ose më konkretisht qytete bregdetare. Mbetet për t'u parë se cili do të jetë vendimi i Këshillit të Ministrave. Sot janë hapur linjat e transportit detar dhe ajror nga Shqipëria drejt vendeve europiane, kuptohet me disa kufizime. Lëvizja do të bëhet vetëm për shtetasit italian dhe të huaj, dhe shqiptarët që janë rezident në Itali, që ka një vizë puna apo për arsye shëndetësore.
E njëjta mundësi lëvizje nga 22 qershori vlen edhe për qytetarët rezident në Shqipëri dhe shtetasit italian që kanë një vizë pune në vendin tonë. Kjo do të thotë se turistët dhe qytetarët e thjeshtë që udhtojnë me qëndrime 3 mujore në Itali dhe vendet e tjera nuk do të mund të lëvizin dot më herët se një koriku i 2020-s. Hapja kufive të BE-s do të bëhet vetëm pas kësaj date, ndryshe nga linjat ajrore dhe detare. Kufit toksor vijojnë të kenë specifika të ndryshme, varësisht nga vendet kufitare të Shqipërisë. Malezi nuk lejon futje në vend për turizëm të shqiptarve nëse nuk ke një test negativ të 3 ditëve të fundit për COVID-19. Ish ministri jashtëm Tritan Sheu ka komentuar zhvillimin e zgjedhjeve në Serbi duke i krahasuar ato me zgjedhjet moniste të 30 qershorit 2019 në Shqipëri. Sheu deklaron se në rajon po kthehet një eksperiment i rrezikshëm që po legitimiton pushtetin një partiak dhe po vazhdon nga forumet vendimarrëse opozitare. Ish ministri kritikon dhe futjen e partive shqiptare në zgjedhjet në Serbi, të cilat, edhe pse morën 4 deputet, do të jenë vetëm dekori një parlamenti të kapur totalisht nga partia e presidentit Aleksandar Vučić. Ish ministri jashtëm deklaroi se kemi të bëjmë me një model të rrezikshëm lindor që po eksperimentohet në shtetet e Ballkanit. Lorenz Trashi sezon në arshëm nuk do tjetë pjesë e skuadrës në Partizanit. Klubi i Kuq ka konfirmuar transferimin përfundimtar në ekipin e Al-Kadasia Sporting Club në Kuvajt. Për shkak të kufizimeve televizjes nga pandemia COVID-19, Lorenz Trashi pritet i bashkohet ekipi 16-her kampion në Premier League në Kuvajtit, sa po të hiqen kufizimet. Futbolisti kombëtar shqiptare ka firmosur një kontrat për 5 vite të arshme në Azin Perëndimore. Trashi do largohet pas 6 vitesh nga Partizani, aty ku arriti të fitonte titullin kampion dhe Superkupën e Shqipërisë. 28 vjeçari do të mbyllë sezonin në Shqipëri dhe më pas do të largohet drejt Kuvajtit, në momentin e parë që ky shtet do njoftojë rihapjen e kufive. Trashi u shpall futbollisti më i mirë në sezonin e kaluar në kategorinë superiore, teksa do të jetë një humbje madhe për të Kuq që pretendon çdo sezon titullin kampion. Lajmi i mirë për momentin është qëndrimi i Alban Hoxhës, ndërkohë që nuk parashton as largimet e tjera futbollistësh të talentuar, si Jurgen Bardhi. Disa vende vazhdojnë të përballen me epidemi të thellë, por edhe ato që aktualisht e kanë virusin nën kontroll druajnë valën e dytë. Faza e dytë e gripit spanjoll një shekull më parë ishte më vdekje plurëse se e para. Por, a është valë e dytë e pa evitueshme dhe sa e rëndë mund të jetë ajo? Pikë së pari, çfarë është një valë e dytë? Ekspertët thonë se mund ta mendoni atë si valë e detit. Numri infeksioneve rritet dhe më pas bie sërish. Çdo cikël është një valë koronavirusi. Sidoqoftë, nuk ka një përcaktim zyrtar. Disa e përshkruajnë çdo rritje si një valë të dytë, por shpesh ajo është një goditje valës së parë. Kjo po ndodh në disa shtete amerikane, për të thënë se një valë ka përfunduar. Virusi mund të jetë nën kontroll dhe rastet të kenë rëndëshëm. Që një valë e dytë të fillojë, duhet të ketë një rritje të vazhdueshme të infektimeve. Zelandë e Re, që ka pasur rastet e para pas 24 ditëve pa koronavirus, dhe Pekini, që po përballet me një shpërthim të ri pas 50 ditësh pa virus, nuk janë në këtë pozicion. Por disa shkencëtar argumentojnë se Irani mund të jetë duke plotësuar tani kushtet për një valë të dytë. Sidoqoftë, e qartë është se virusi vazhdon të jetë mes nesh dhe nuk është më pak vdekjeprurës apo më pak infektues se sa në fillim të 2020-s. Pikpyetja kryesore është se si të mbahet nën kontroll duke minimizuar pengesat. Askush nuk është 100% i sigurt se sa larg mund të shkojmë. Në Serbi, miku i Edi Ramës presidenti Aleksandar Vučić ka arritur të fitojë mandatin e tretë qeverisës. Zgjedhjet e së dielës u zhvilluan në situatën më jo normale për një vend demokratik. Opozita bojkotoi, por në fushat mori pjesë partia e Vučićit, ajo e lati të tij ministrit të jashtëm Ivica Dačić, disa parti të minoritetit, mes të cilëve dhe shqiptarët, madje dhe disa partiza satelite të qeverisë aktuale. Në këtë situatë, rezultati dihej.
Vučić mori 62% të votave dhe së bashku me aleatët kontrollon të gjithë parlamentin. Zgjedhjet parlamentare të mbajtur dje në Serbi, në shumë drejtime, janë një kopje zgjedhjeve vendore që Shqipëria bajti më datën 30 qershor 2019. Opozita serbe bojkotoi procesin për shkak të korrupsionit, kontrollit të mediave dhe pasurisë për një proces të ndershëm. E prej më shumë se një vit, u zhvilluan protestat dhe u kërkuan ndryshimi i sistemit zgjedhor. E nga ana tjetër, Vučić nuk bëri asgjë për të dialoguar me opozitën, po përdori disa parti që varen nga qeveria e tij për të bërë të ligjshëm një proces falc. Raporti për Aprak Josip Bej Odir, i cilëson të zgjedhjet si një proces pa alternativ dhe kritikon të censurën mediatike dhe mungesën e një klime demokratike në vënd. Nuk është se votuesit shqiptar intereson shumë situata politike në Serbi, por në këtë rast, duhet i njohim një merit qeveris ton dhe kryeministrit Edi Rama. Vërtet, këto vite kemi njohur regres në çdo drejtim, por mund të mburemi shqiptarçe se kemi importuar nga jashtë vendit virusin e zgjedhjeve pa opozitën. Zgjedhjet e modelit monist janë një produkt të Made in Albania, që është prodhuar nga fabrika rilindjes që na qeveris prej gati 8 vitesh. Ky virus, nga i cili ende nuk kemi shpëtuar, tashmë ka nisur të infektojë dhe disa vende të tjera, duke e quajtur si një model suksesi. Me 30 qershorin e vitit 2019, Edi Rama shkatëroi demokracinë në vend dhe fal makinacioneve mori dhe mbështetjen e ndërkombëtarëve. Suksesi që pati rilindja me këtë degradim të sistemit tashmë po përhapet dhe në shtetet e tjera. Nëse heqim emrin e partive dhe të shtetit, situata e këtyre ditëve në Beograd nuk ndryshon me Tiranën e një viti më parë. Ashtu si Edi Rama dhe Vučić bëri çdo gjë për të nxjerrë jashtë zgjedhjeve opozitën, duke mos pranuar dialog dhe duke minuar çdo marrëveshje. Mediat në dy shtetet janë njësoj në shërbim të qeverisë dhe pothuajse e përjashtojnë opozitën nga jeta publike e vendit. Akuzat për korrupsion, krim të organizuar dhe trafiqe në të dy vendet arrin deri në kupolën e qeverisë. Njësoj si qeveria në Tiranë dhe në Beograd, gjendje ndonjë ndërkombëtar që sulmon opozitën dhe legitimiton një proces far. Gjithashtu, njësoj në të dy shtetet u shpikën dhe opozitat e ashtu quajtura të reja, të cilat sabotojnë procesin dhe degradojnë demokracinë. Situatat mes dy vendeve ngjajnë kaq shumë në zhvillimet politike, sa duket se Edi Rama dhe Aleksandar Vučić nuk hedhin asnjë hap pa u konsultuar me njëri tjetrin. Madje dhe shqiptarët e Preshevës hynë në zgjedhje pas urdhrit të Edi Ramës. Që pas rënjes së komunizmit Shqipëria nuk i ofronte rajonit asnjë model për të ndjekur. Me rilindjen e arritëm dhe një sukses tjetër rajonal. Tashmë jemi fanar ndriçues për zgjedhjet moniste. Në Serbi, miku e Edi Ramës presidenti Aleksandar Vučić ka arritur të fitoj mandatin e tretë qeverisës. Zgjedhjet e së dielës u zhvilluan në situatën më jo normale për një vend demokratik. Opozita bojkotoi, por në fushat mori pjesë partia e Vučićit, ajo lati të tij ministrit të jashtëm Ivica Dačić, disa parti të minoritetit mes të cilëve dhe shqiptarët, madje dhe disa partiza satelite të qeverisë aktuale. Në këtë situatë, rezultati dihej. Vučić mori 62% të votave dhe së bashku me aleatët kontrollon të gjithë parlamentin. Zgjedhjet parlamentare të mbajtur dje në Serbi, në shumë drejtime, janë një kopje zgjedhjeve vendore që Shqipëria bajti më datën 30 qershor 2019. Opozita serbe bojkotoi procesin për shkak të korrupsionit, kontrollit të mediave dhe pasurisë për një proces të ndershëm. E prej më shumë se një vit, u zhvilluan protestat dhe u kërkuan ndryshimi i sistemit zgjedhor. E nga ana tjetër, Vučić nuk bëri asgjë për të dialoguar me opozitën, po përdori disa parti që varen nga qeveria e tij për të bërë të ligjshëm një proces falc. Raporti për Aprak Josip Bej Odir, i cilëson të zgjedhjet si një proces pa alternativ dhe kritikon të censurën mediatike dhe mungesën e një klime demokratike në vend.
Nuk është se votuesit shqiptar intereson shumë situata politike në Serbi, por në këtë rast duhet i njohim një merit qeverisë tonë dhe kryeministrit Edi Rama. Vërtet, këto vite kemi njohur regres në çdo drejtim, por mund të mburemi shqiptar që se kemi importuar nga jashtë vendit virusin e zgjedhjeve pa opozitën. Zgjedhjet e modelit monist janë një produkt të Made in Albania, që është prodhuar nga fabrika rilindjes që na qeveris prej gati 8 vitesh. Ky virus, nga i cili ende nuk kemi shpëtuar, tashmë ka nisur të infektoj dhe disa vëndet të tjera duke e qojtur si një model suksesi. Me 30 qërshorin e vitit 2019, Edi Rama shkatëroj demokraci në vënd dhe fal makinacioneve mori dhe mbështetjen e ndërkomtarve. Suksesi që pati rilindja me këtë degradim të sistemit tashmë po përhapet dhe në shtetet e tjera. Nëse heqim emrin e partive dhe të shtetit, situata e këtyre ditëve në Beograd nuk ndryshon me Tiranën e një viti më parë. Ashtu si Edi Rama dhe Vučić bëri çdo gjë për të nxjerrë jashtëzgjedhje dhe opozitën, duke mos pranuar dialog dhe duke minuar çdo marrëveshje. Mediat në dy shtetet janë njësoj në shërbim të qeverisë dhe pothuajse e përjashtojnë opozitën nga jeta publike e vendit. Akuzat për korrupsion, krim të organizuar dhe trafiqe në të dy vendet arrin deri në kupolën e qeverisë. Njësoj si qeveria në Tiranë dhe në Beograd, gjendet ndonjë ndërkombëtar që sulmon opozitën dhe legitimiton një proces farë. Gjithashtu, njësoj në të dy shtetet u shpikën dhe opozitat e ashtu quajtura të reja, të cilat sabotojnë procesin dhe degradojnë demokracinë. Situatat mes dy vendeve ngjajnë kaq shumë në zhvillimet politike sa duket se Edi Rama dhe Aleksandar Vučić nuk hedhin asnjë hap pa u konsultuar me njëri tjetrin. Madje dhe shqiptarët e Preshevës hynë në zgjedhje pas urdhrit të Edi Ramës. Që pas rënjes së komunizmit Shqipëria nuk i ofronte rajonit asnjë model për të ndjekur. Me rilindjen e arritëm dhe një sukses tjetër rajonal. Tashmë jemi fanar ndriçues për zgjedhjet moniste.